Kuvendi i ri i Republikës së Kosovës, i cili pritet të konstituohet brenda 30 ditëve sipas afatit ligjor, do të jetë më ndryshe nga legjislaturat e kaluara, pasi që brenda tij do të jenë mbi 30% anëtarë që për herë të parë kanë siguruar ulsen për të qenë deputet. Sipas analistëve dhe monitoruesve të punës së kuvendit, ky ndryshim i konfiguracionit të kuvendit është i mirë në esencë, mirëpo ata mendojnë se këta nuk do të mund të jenë të pavarur në vendimet e tyre. Ma dhe ata presi një dëgjushmëri ndaj krerëve të partive edhe nga këta deputet, sikur në raset e kaluara. Analisti Raman Pasharizi mendon se këta deputet të rinë janë mjaft kualitativë, mirë po nuk do të kenë apsiren për të dhe kontributin e tyre. Pasharizi shtoj se dëgjushmëri ndaj krerëve partijak do të jetë mëse edukshme edhe të këta deputet. Deputetet të cilët janë për herë të parë, uh, mund të them që janë një list uh, apo një një grup njerëzish që janë kogja kualitativ dhe mendoj që janë një farë um, prurje shumë interesante në kuvendin e Kosovës, mirë po rëthanat në të cilat ata në të cilat ata uh, do të provojnë për herë parë postin e deputetit, nuk do t'u lënë shumë hapsir uh, për ta treguar apo uh, për ta dhënë gjithë atë kontributin uh, të cilin uh, si pas potencialet që kanë do të mund t'a ajepnin. E Artan Murati nga KDI me ndonë se kjo legislatur do të jetë shumë ndryshë nga ato të kaluarat. Si pas ti, kuvendi ardhë shumë me dupëtet të të rinë, pritet të jetë më efikas vetëm në kuptimin e diskutimeve, dhe sa ajë pretë që të ketë volum më të malë të punës. Mirë po, sikur se pasharizi edhe Murati mendon se nuk do të mund të jenë të shkoqitur nga vendimet e partive politike, pa vashësishë sa mendojnë ndonë me tu. Murati beson se në momentin e votimit për disa qështë i atër presioni partive në bita do të jetë shumë ishfasur sikur se në të kaluarën po thuj të gjitha grupet parlamentarë ose të gjithë deputet kanë qenë mjaftë të dëgjuëshëm grup, me grupin e tyre parlamentarë. Nuk pres me pas ndë një ndryshim të madhë saj për këtë këti aspekti, ashtë më tepër kërë kemi pas që disa deputet të cilet kanë qenë të pa dëgjuëshëm dhe i partisën dhe i grupit parlamentarë, për zxedhet e ashtë me kanë betur jashtë listës zxedhore. Procesi zxedhore që shurit ka qeni karakterizuar në mestirash edhe për fityrat e reja politike që ka shjelur në lisat e partive politike.